Ka dhe prej atyne, si pasha besën e Zotit. S'po thom shumë, një përqindje krejt e vogël, si me konë një farë specialisti me pas para si instrumenti, sa, m'ja pre në zemër, m'ja pre, katër shkije në zemër, kom kryq e gjaj. Mu dënu ata, që të katrit, sikur me pas një fuqi jashtëtoksore me dënu të madhin Zot. Ka si mu qikë zvogël i ka ra t'fikt kur më ka pa, o baci që ky, i ka ra t'fikt. Për besë duhet me shku në spital. E vetmja intervistë është që kjo si më ka e bojtë e ti. Pri si më shupi burgit e të këti në sot. Krejt që ta shka e në konë në burg, krejt që ta shka e në konë në burg, e kanë një flamur qëtu. 90% ndoshta e kanë, janë shumë krenarë që në konë, po ka dhe prej atyne si pasha besën e Zotit. S'po thom shumë, një përqindje krejt e vogël, si me konë një farë specialisti me pas para si instrumenti, sa, m'ja pre në zemër, m'ja pre, katër shkije në zemër, kom kryq e gjaj. Ha, shqiptar, shqiptar. Me s'po folit tash, ai bëva ki kryeministri e merr si më tha mu. Pa le burë se si më foli për ty. O shumë zërë se unë e shoh i kondit tam se unë mas shumë ti kum nejt në vetmi. Kum nejt në qelia, kum nejt në spital me 2 muaj gjysë i lidhun. Po unë kum pas rastin, kush të që do në e kum atë temen. Mu dënu ata, që të katrit, sikur me pas një fuqi jashtëtoksore me dënu të madhin Zot. Me dal një shqiptar, se në shqiptar, si thot vetit shqiptar, me fol vish një fjalë keq. Për ta, është mëkat i madh, o Zot i madh. Këtu nuk është ka dënohet as Hashimi, as Kadria, ku një në pitë katër, as krejt, ku një nuk ka, si në ka dënohen ata, për besë jo. O ka dënohet lufta komplet e UÇK-s. Qëta do, si janë kuna UÇK-s. Për besë, me pas një jashta fuqi kështu, san, mu dënu që ata është sikur me dënu të madhin Zot. Vish mu munu krejt bota me të përkra. E me thonë ju, e ju, ti, me dalë vetë mi thonë, po është ashtu, për besë nuk je ka di, si më ka di ku je ka shkuj, pasha në Allah jo. Bota o ka mundohet, realitetin s'janë vlo. Ti e ka thu po vlo. Po mërë po. Këshilltarja e ministrës shkon me perde, dëshmon për të, masanej apet vjen ko. Ata janë shqiptare, jo. Ka shumë më burë. Po s'më takon më mu se o Zot. Më takon më mu me fol për ata ka, po, si sa në shtjerë, po mu më dhamë shpirti për ta o Zot. Edhe më dhamë shpirti kush i ka shu o burri dhaut. Si në shku vetë. Valla më dhamë shpirti kush i ka shu. O shku, o sh, jo, jo, po kush i ka shu tash? O shku Ramushi në Hagë. Edhe Lahia e tjetri. Janë shku, shku Lima në Hagë. Po e ndalë vëlla se s'kan pikë faj. Nuk ka pas atë që si si kanë qu pikë tuj, ka pas pak. Po sot ki shumë o burë edhe se kanë folë për ta, kanë qu dëshmi e kanë asi e krejt. Vëlla e mërë burë, në të më shajnë, të më thojnë çka të më thojnë. Ja, po janë në sikur Alpini, këta të vetëvendosin, si po thojnë, kush nuk ka me vetëvendosin është më shkije. Për besë, qaj se se don luftën e UÇK-s, nuk e përkra UÇK-s, UÇK-n, qaj se si përkra veteranët e luftës, invalidët e luftës, dëshmorët, për besë, s'po di shka mi thonë se. E vetmja shpresë qëta janë konë, që kjo konë, UÇK-ja. E pranon Amerika, e pranon NATO, e pranojnë tonë. Unë s'ta pranoj, e vlla s'ta pranoj. Pse se du me hypë vetë aty në unë. Unë në fillim ku jem shupi burgit, e kom nxjerr pensionin invalid të luftës, 52 euro. Hashimi, me shto, e kom 375 sot. Ky mundohet me ma ulë, më vlla. Ky mundohet m'ja ul, 75 herë ka një invalid, një veteran i luftës, o shpirti jem. Pasha besën qëta ujë edhe një paqet duhan ose një paqet hapa s'del. Edhe o shumë i knaqun, boll kanë. E kur vet vjedh me ata tipat që i ka ata se Po di. Qaj se është kundër ushtrisë çlirimtare të Kosovës, kundër djemve tyne, është pak ma tepër si shka, në në përqoj në Rusi. Por besë po.